Sekretet e Ramazanit në Turqi. A e dini se Ramazani në Turqi është një përvojë unike që kombinon traditën, besimin dhe komunitetin? Ky muaj i shenjtë është i mbushur me momente të veçanta dhe aktivitete të paharrueshme. Në Turqi, Ramazani njihet si Ramazan dhe është një nga muajt më të respektuar. Gjatë këtij muaji, njerëzit përqendrohen në përkushtimin shpirtëror dhe përforcimin e lidhjeve familjare. Iftari në Turqi është një ngjarje e madhe sociale, ku familjet dhe miqtë mblidhen për të thyer agjërimin. Ky moment i veçantë shërben për të ndarë ushqime dhe histori. Xhamit turke organizojnë programe të veçanta gjatë Ramazanit, duke përfshirë ligjërata dhe leximet të Kuranit. Këto aktivitete i bëjnë besimtarët të ndihen më të lidhur me komunitetin dhe fenë e tyre. Një tjetër aspekt i veçantë i Ramazanit në Turqi është përgatitja e ëmbëlsirës tradicionale glaç. Kjo ëmbëlsirë e lehtë dhe e freskët është një simbol i mikpritjes dhe dashurisë familjare. Gjatë Ramazanit, tregjet e natës në Turqi janë një festë për shisat. Ato ofrojnë një përzierje të gjallë të aromave dhe shijeve tradicionale, duke tërhequr vendasit dhe vizitorët. Në këtë muaj të shenjtë, shumë familje turke zgjedhin të bëjnë pelegrinazhe në qytete të shenjta si Konya dhe Bursa. Këto vizita janë momente për reflektim dhe lidhje shpirtërore. Sadakaja është një element thelbësor i Ramazanit në Turqi. Njerëzit janë të motivuar të ndihmojnë të tjerët, duke kontribuar me donacione për të varfrit dhe duke ndarë ushqim me ata në nevojë. Në përfundim të Ramazanit, Bajrami festohet me gëzim dhe entuziazëm. Familjet mblidhen për të vizituar njëri tjetrin dhe fëmijët marrin dhurata, duke simbolizuar bujarinë dhe dashurinë. Kombinimi i traditave të lashta me festimet moderne bën që Ramazani në Turqi të jetë një përvojë unike. Atmosfera e ngrohtë dhe bashkësia e fortë janë të paharrueshme për të gjithë. Ramazani në Turqi është një përzierje e traditave të lashta, besimit të thellë dhe ndjenjës së fortë të komunitetit. Kjo periudhë shënon një kohë reflektimi dhe solidariteti ndërmjet njerëzve. Nëse ju ka pëlqyer ky video, mos harroni të bëni like dhe të abonoheni për përmbajtje më të pasur. Mbështetja juaj na ndihmon të sjellim histori unike. Faleminderit që na ndoqët në këtë udhëtim të veçantë përmes Ramazanit në Turqi. Shpresojmë që ky material të ketë sjell dritë të re mbi këtë traditë të bukur. Cili nga këto fakte ju befasoi më shumë? Lini një koment më poshtë dhe ndani mendimet tuaja me ne. Na intereson shumë të dëgjojmë përvojat tuaja. Për më shumë rreth traditave turke, eksploroni videon ton të rekomanduar. Zbuloni më tepër mbi kulturën dhe historinë e pasur që Turqia ofron për vizitorët dhe entuziastët. Bëhuni pjesë e komunitetit tonë në rrjetet sociale për të zbuluar më shumë rreth trashëgimisë kulturore turke. Postojmë përmbajtje që frymëzon dhe edukon, duke sjell botën më afër jush. Falenderojmë të gjithë ata që kanë ndarë historitë e tyre personale, duke na lejuar të sjellim një pasqyrë më të thellë dhe autentike të traditave të pasura dhe shumë ngjyrshe turke. Abonohuni tani për të mos humbur asnjë video të re. Jemi gjithmonë të përkushtuar për të sjellë përmbajtje cilësore dhe të informuar që pasuron dijen tuaj për botën. Jemi duke përgatitur një udhëtim të ri kulturor për ju. Mos e humbisni videon ton të ardhshme, ku do të zbulojmë tradita të tjera unike nga vende të ndryshme të botës. Faleminderit që na ndiqni në këtë rrugëtim. Shpresojmë të vazhdoni të jeni me ne, duke u inspiruar dhe mësuar më shumë rreth diversitetit kulturor global.